këto me këto. Pse pislon? A? Pse pislon? Qishto? Pse pislon? Qysh ki? Pa te pislon pi para syti këto pi vesh. Ah, për me. Oh, a i bone ato analizat që I bona këto analizat? E di shumë. Qysh ki me shumë je zverdhe, qysh ki kështu? E, më me fajt, o, e thet me fajt të në diftam që Po nuk je zverdhe, Që qysh ki? këtë analizat i kom bo, pse ti kom prau te? Ka dalë të shohim, ja. Au. A be doktor? U doktor, më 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 më, qysh o? Linja besim. Ha be mo? A vetë ke erë të ke në spital? Po, nuk kom që te një shok. A? Më ka prau një shok, më ka prau. Vëte i me gjalë kancer të ka dalë, të rak. Qysh to? Po me që këtu ke mitra, ke rak, ke vendi colli. U doktor, Po be? pa nuk është besim mashkull e ma je ma e të më në që është. Pa nuk jena këshia valla te. Nuk është në këshia këtë. Po qysh i ke dhonë, me- pse me ke dhonë këto analiza me dha? Po le këtë Po kuja ke marrë dhe kuja ke? No, po kjo tjetër letra tjetër, më fal. Mirë, mirë, super, mirë, mirë kanë dalë. Mirë, i shnojë si muzati, mirë. Bubrekët? Kitë bubrekët funksionojnë si motor. Rregull, a? Mirë. Mirë, po qysh ki, pse e zverë, qysh mundan, qysh ki? Po prek më më karajës, më të ja. Vina ja LGBT-jës që janë ata? Kush janë ato be? Homoseksualti be. A pederave, më mi zbut, të thoj pedera direkt në qysh ki? Tash më më karajës më të ja. Nuk është mundeja ajo. Qysh to? Nuk është ajo hujo.